aspektin për opinionet të cilat ndrojnë mënyrë drastike. Mendoj që është shumë e rëndësishme për ne në këtë panel edhe për audiencën e cila na ndjek, që të bëhet shumë e qartë që ne jemi qytetarë të Republikës së Kosovës, nuk jetojmë në New York dhe Kosova si një vend i ri në tranzicion, si një shtet i cili po synon të frymojë në vlerat demokratike, ka marrëveshje të cilat tashmë veç janë aprovuar, janë ratifikuar dhe të cilat të duhet të zbatohen si të tilla. Fillimisht po mbon më ushqetsu retorika e zotrit Baraleo ka shi respektimit të drejtave të minoriteteve në vend. Tu pas parasysh që mendoj që diskutimet të tilla e sjellin procesin në të cilin Kosova politikisht po kalon konkretisht në krye me zotrin Kurti e sjellin në një retorikë mbrapa, e sjellin në një pasqyrë gjenerale të opinionit publik i cili mbjell një çështje të gabuar kash integrimit të komuniteteve si një vend i ri i cili do duhet. Çfarë ju pengoj në elaborimin që bati Baraleo për se takon drejtave minoritare? Ai në nënvizoj në vazhdimësi faktin se, për shembull, pjesa e deleguarve politik të minoritetit të sërb kanë shfrytzuar në vazhdimësi për penguar. A do të duhet lejon që të jenë pengues në vazhdimësi ndaj ecurisë së shtetit Kosovës? Mendoj që edhe kundër argumentet të cilës zotria i pat nuk ishin në drejtimin që të aplodojmë kundër reagimet të cilët po vinë nga militantë të ndryshëm serb. Mirë po, mendoj që Kosova si e tillë, duke zbatuar marrëveshjet e saj, do duhet të krijojë ambient të qëndrueshëm dhe kushtet adekuate për integrimin e komunitetit serb në vend, i cili detyrimisht do thotë janë marrëveshjet të cilat do duhet të zbatohen si të tilla. Dhe prandaj nuk do doja të kthehem mbrapa, tashmë veç pati edhe reagime, mund të them të tensionume, mirë po mendoj që është shumë e rëndësishme. Ishin në reagimet pasionante. Ju mund të quni si të tilla, mirë po për mua, si një qytetar e Republikës Kosovës me një ndjesi të veçantë për mbrojtjen e drejtave të minoriteteve në vend, jo vetëm serb, mirë po dhe të tjertë, të cilët përbojnë një përqindje të caktuar në vend dhe kanë në rol të rëndësishëm, mendoj që Kosova si të tilla duhet ju ofroj kushte të sigurta për integrim si qytetar të barabartë Republikës.